Zyrtar të inteligjencës amerikane paralajmëruan ligjvënësit se kriza e ekonomisë botërore dhe shëndetit publik e shkaktuar nga pandemia e koronavirusit do të rrisë trazirat në botë. Ne përballemi me një alarmi të gjerë kërcënimesh në zhvillim kryqëzimi të cilave po rrit mundësinë e krizave me pasoja të mëdha. Bota jonë gjithnjë më ndërlidhur dhe në lëvizje ofron mundësi të mëdha, por të njëjtën kohë shumë fishon sfidat tona. Sipas vlerësimeve të publikuara këtë javë nga 18 agjenci inteligjence, Shtetet e Bashkuara përballen me kërcënime nga Rusia, Korea e Veriut dhe Irani. Vlerësimi i kërcënimit përfshin detaje të gjera mbi një sër sfidash me të cilat përballemi, por un kam disa çështje që do të doja të trajtoja: siguria kibernetike, siguria e zgjedhjeve, rritja e dhunës nga ekstremizmi i brendshëm dhe padyshim ngritja e Kinës, veçanërisht Partisë Komuniste Kineze. Diplomacia kineze e vaksinave është shembulli i fundit i konkurrencës së drejtë për drejtë me SBA, kur është në pyetje ndikimi botëror. Kina është një konkurente që në vazhdimësi sfidon Shtetet e Bashkuara në shumë fusha. Ajo kërkon rishikimin e normave botërore që favorizojnë sistemin autoritar kinez. Pas ulmit masiv kibernetik ndaj kompanisë inxhinierike SolarWinds, për çka fajsohen rusët, ligjvënësit amerikan thanë se siguria kibernetike duhet të merret më seriozisht. Sulmi ndaj SolarWinds tregon se sa i lehtë është rrezikimi i infrastrukturës amerikane. Nuk është e vështirë të paramendohet dëmi që mund të bëhet nëse kundërshtarët tanë vendosin të kryejnë një sulm të tillë për te spionazhit, në gjëra si rrjeti i energjisë ose furnizimit me ujë. Siguria e zgjedhjeve është gjithashtu një pikë e madhe tensioni me Rusinë pas zgjedhjeve presidenciale të vitit të kaluar në SBA. Rusia ndërmori një fushatë sofistikuar dezinformuese në vitin 2020 kundër presidentit ton aktual dhe për të forcuar kandidaturën e ish presidentit. Ne duhet ta bëjmë të qartë se ata që kryen këtë ndërhyrje armiqësore do të paguajnë një çmim. Seansa informuese e kësaj jave për ligjvënësit shënon herën e parë në 2 vjet që agjencitë e inteligjencës amerikane përshkruajnë publikisht kërcënimet në mbar botën. Praktika ishte pezulluar gjatë vitit të fundit të administratës Trump.